Lokali Samba në qytetin Verior që shërbente si bazë e grupit kriminal për shpërndarjen e kokainës dhe heroinës, ka qenë edhe më parë skenë krimi. Lokali ndodhet në Bërdic, ndërsa u sekuestrua nga policia. Helidon Marku, e arrestuar, ishte menaxheri i lokalit dhe në bashkëpunim me personat e tjerë të arrestuar dhe në kërkim, kanë zhvilluar prej kohësh aktivitetin kriminal të shitjes së drogave të forta, kokainë dhe heroin. Nga operacioni, u sekuestruan 2.2 kg kokainë. Në këtë lokal, para pak muajsh dhe konkretisht në datën 3 shtator të 2017-s, ka ndodhur një plagosje. Edmir Nila, 21 vjeçari i cili mbeti i plagosur rënd në 3 shtator të vitit kaluar, ndërroi jetë në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Plagosja ndodhi në 3 shtator të 2017-s, rreth orës 03:35, kur Nila, 21 vjeç, ka fshati vukën malsinë e madhe, mori një plumb në kokë, por edhe dëmtime në kafkën e tij teksa ishte goditur. Ngjarja ndodhi në fshatin Beltojit, njësisë së Bërdicës. 21 vjeçari u dërgua më njëherë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ku u qëndroi për 4 muaj në gjendje kritike për jetën. Konflikti ka nisur fillimisht në lokalin e natës me muzikë live, Samba Club. 21 vjeçari Edmir Nilaj, që ndodhi me disa shokë në lokal, i ka humbur një celular. I plagosur në lidhje me celularin e ka humbur dhe ka nisur debatin me disa persona të tjerë ngjitur në tavolinë. Aty është afruar autori dyshuar i plagosjes, Admir Dekovi, i cili punonte si bodyguard.